Krahidhomës së tregtisë dhe industrisë në Durrës, Andrea Gjavara, është shprehur se për Durrësin, qytetin antik që mushet me pushuos në sinin e Verës, të cilët preferojnë bregdetin e tij si plazhin më i madh i vendit, tarifa rrugës së Komit ndikon drejt për drejt në tregun dhe jetën ekonomike të qytetit. Ai thekson se kjo tarifë duhet të jetë më e ulët. Që duhet të jetë tarife e arsyeshme dhe ka rrugë për ta ulur për qytetarët shqiptar, se aty filloi protesta, kjo dihet dhe me informacionet që kemi, shkritën një grup punë që po merret akoma me të gjë, pra me caktimin e tarifës për qytetarët shqiptar. Po fatkeqësisht nuk di gjë për çfarë do bëhet me tarifën për të huajt që hyn nga ajo pikë atje, kosovarët në përgjithësi, po edhe turistët të tjerë që mund të vinë anë. Deri tani ata kanë thënë vetëm kaq, që është tarifë lartë. Gjavara thekson se tarifa ndikon dhe në kostën e pushuesve kosovar, sidomos atyre që vinë për të kaluar në Durrës vetëm fundjavën dhe që zakonisht mushin bregdetit. Po të marrin kosovarët që vinë këtu, ata janë turistë që vinë një javë, që vinë dy javë, sidomos grupe që vinë në weekend. Po, këta fundit sikur rëndoni çik me atë 5 euro. Megjithatë, ne presim akoma vendimin përfundimtar, pra të bisedave që bëhen nëpërmjet të caktuar edhe të qeverisë, po dhe thuaj koncesionarit privat që e ka marrë këtë. Plazhi i Durrësit në çdo sezon veror ka përballuar një numër të madh pushuesish, shifër e cila ka përsen deri në 2 milion. Subjektet tregtare të këtij qyteti tashmë kanë frikë se kjo taksë do ta frenojë deri diku fluksin e këtyre pushuesve drejt Durrësit dhe kjo do të reflektohet në të ardhmen ekonomike të tyre.